oh Bismillahirrahmani rrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Shikues të nderuar, të gjitha falendrimet, lavdrimet, adhurimet tona të kon Allahu ta zogjel, ndërsa paqja dhe bekimet e tij qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Filimesh ju përshëndes me përshëndetjen e ngrahtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhe lusë Allah në gjallë wa ala që të jeni të gjithë shëndosh rahat e mirë. Jemi edhe son në takime tona të radhës dhe si ju kujtohet, jemi duke trejtuar disa tema të cilat po mundohemi të prezentojmë si përgjigje në një pyetje të madhe që e kemi emërtuar me të vetë emisionin çka thot feja. Andaj çka thot feja për këtë çka thot feja për e ekstë më Në emisionet e kaluara jemi munduar që pyetjet të jenë një bazë dhe një themel mbi të cilin do ndërtohen pastaj edhe temat e tjera që do trajtohen me lehen Allahu xhalla uala në të ardhmen. Andaj kemi thënë se çka thot feja për shahadetin qka është shahadeti, kur pranohet shahadeti e kështë mërat. mëratë. Qka thot feja për fenë, qka është feja? Qka thot feja për Muhammedin sallallahu aleyhi sallem e kështë të Andaj, këto trija janë baza, bitësat ndërtojt pas taj, të raja, shtëpi, të raja ndërtes, që mund të quat ndërtesa e adhurimit të Allahut Azogjel. Kështjela dhe fortifikata ku besimtari mbrohet nga të gjitha rreziqet nga jashtë. Kjo fortifikat, kjo kështjell duhet të jetë ndërtuar në këto tri themele. Të dimse, si ta besojmë Allahun, të dimse, si ta kuptojmë Islamin dhe të dim kush është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye kemi filluar me këto tri që pastaj mbi to më lehtë të ndërtojmë atë që kemi ndërmend të ndërtojmë. Ndëse, një njëri i cili për shambu nuk e ka kuptu drejt shadetin, fjallin la ilaha illallah, nuk e din kusht e saj, nuk e din do më thënë e saj se kur që kemi fol, ka problem pas taj të ndërtën dhe të fuqish stabile mbi këtë bazë. Ose për shambu nuk e din qka është feja, qka, qka në duhet në feja, ku përshrijet ajo, qfar përshrijet ajo, e kështu më radhë, e kufizën ndështë në fushat e caktuara, ndërsa fushat e tjera nuk e lejen fin të depërten. Kë njeri ka, e ka vështir që pastaj e, të ndërten këndërtes të fuqish me si kur si e të se këmën. E kështu me ratë. Pas kësaj baze, ka, do të tëtë, edhe rëndit e tjetër, që do të kishim pas mundësi të respektojmë. Sikur që kemi respektuar që nga fillimi rënditën, duke filluar nga shahadeti, mi për duke pasur parasysh se jemi në prak të një muaj të shend, jemi në prak të një muaj të bekuar, atëherë në e imponan kë muaj dhe ardhë ti një agjen tjetër të të folurit. Prandaj, kam vendosë që son të me lene Allahot Azogjal të filloj, jo të përfundoj, që të vazhdoj edhe në emisionin e ardhë shumë me lene Allahot Azogjal të flasë për muajin Ramazan. Për ne mund të emërtuim emisione e sëntëm, që ka thët feja për muajin Ramazan. Të dim, a kemi ditur tërë këtë që e feja për Ramazanin? A kemi kuptuar një tërë këtë rëndësi të këti muaj që feja i ajabë këti muaj? Apo a i dim në vlerat reale të këti muaj si kur që i feja? Që në bazë të kësaj të kuptojmë rëndësin e këti muaj, të i dim vlerat e këti muaj e kështë të Kurimit e kjo, atëhera njeri ju pa dushim se, duhet të fillan me fjallin e Allahut Azogjel, duhet të fillan me Kur'an, që të ja përgjigjën e këtë pytja, nga së e kemi përmandur, kur themi që thot feja, përgjigja prej ku mirët, përgjigja mirë nga fjallin e Allahut, dhe nga fjallin e Muhammedis e Allahut, këtë nuk vënd të harrojmë, andaj gjithë mund duhet të ndjekim këtë metodë, që thot feja për këtë punë, Feja thot kështu, nga se Allahu thot kështu, nga se pejgamberi sa thot kështu, e kështu më radhë. Andaj edhe në këtë përgjigje duhet të fillojmë me fjalët e Allahut Azza wa Çka thot feja për Ramazanin? Çka thot Islami për Ramazanin? Dëgjoni çka thot. Allahu i mënduar në kapitullin El-Baqara. Kapitina e dytë e Kur'anit. Në këtë sure, Allahu Gjelle Ola ka përmledh me dë vërtet shumë dispozita, shumë regula, shumë ligje. A në surja Bekara mund të konsiderohet një bazament i rëndësishëm për jurisprudencën islame, për ligjin islam, për dispozitat dhe regulat praktike që kanë të bëjnë me jetën e besimtarit. Në kuadrët të kësaj sure, është përmendur edhe agjerimi. Allahu Jalla wa Ala thot Ja e juha lëdhina amanu Kutiba aleikumus usijamu Kama kutiba ale lëdhina min qablikum Leallekum të takun Para se ta përkthej Një hyrje, para thënje, para përkthimit Në qoftë se ne e kuptojmë drejt këta jetë Shikua së në ruar Dhe Me këtë ajet japim përgjigje në atë pytin e parë ku thamë se që këtë të feja për Amazonin. Unë mendoj se vetëm, vetëm pa inkuadrimin e argumenteve tjera, vetëm me këtë ajet do të ishte mjaftushme për një musliman ta kuptan rëndësin, vlerën, peshen, pozitën e këti adhurimi në fin islame. Shumë njërez përshka këtë vapës e madhe kanë filluar tash më të hamenden, kanë filluar tash më të hezitojnë, nuk e di, vështirë, vapë, si do t'ja bëjmë, nuk kanë motiv për të agjëruar. Një vapë i demoralizan, një vapë i dekorajan. Andaj, me dë vërtet kemi nevoj që të dim, pse të agjërojmë, pse duhet unë të mbes i etur, i uritur, pse duhet unë t'a të përbalaj tërë këtë vapë, i uritur dhe i etur, Për çfarë arsye? Cili është qëllimi? Ata që para muajit Ramazan nuk din të japin përgjigjen e këto pyetje kanë problem të përcaktohen se kur të vijë ky muaj çfarë do të bëjnë, do të agjerojnë apo jo. Do sa njeriu që ka kuptuar drejt kët, nuk ka mendet kur? kurrë. Nga se a je din qëfar thot feja për Ramazanin, a je din qëfar thot islam me për këtë muaj, a je din qëfar pozite ka, ndaj nuk ka mendet, nga se e ka shumë të qartë. Besoj që kjo parathënje ne ka përgatitur që tashmë ta prezantojmë ajetin kuranor, ta prezantojmë përgjigjen e parë në atë që tham, çfarë thot Islami për Ramazanin? Çka thot feja për Ramazanin? Dhe son të shikues ndëruar do ta kisha huazuar pak një titull tjetër. Emisioni mbetet këy, çka thot feja, nuk e ndryshojmë. Mirë, po për sonte po na duhet një lloj një lloj titulli pak tjetër vetëm sa për huazim. Pse të agjërojmë? Jo që kemi dyshim, por për të ushqyrë vetën me bindje, edhe më tepër. Për të motivuar vetën dhirë në atë mas që mos në bënë përshqypje vapa. Mos në bënë përshqypje koha kër agjërojmë. Mos në bënë përshqypje dirë sa mos ta bën përshtypje urija, mos ta bën përshtypje etja e kështu me radhë. Andaj gjithë kemi nevojë për këtë motiv, pavarësisht pse jemi përcaktuar se do të agjërojmë. Na duhet një motiv. Na duhet na duhet të dimë edhe më shumë arsye pse të agjërojmë. Jo vetëm aja e kemi barq, po e kemi barq, Kjo është e vërtetë dhe kjo është e mjaftueshme. Mi po në qovë se kësaj ishtojmë edhe disat të, të tjera, me se të të kemi më letë dhe me më dhe më me mallëngjim do ta presim këtë muaj, do të gëzohemi sikur që i gëzohet miku ardhi së miku që nuk e ka parë kohë të gjatë. Sikur që i gëzohet nëna fëmiu të saj që i vije pas një kohë që ka munguar. Andaj në ka munguar kë Ramazan. Më ti nuk na ka vizituar. Na ka marr malli për te Mezi po presim që vije. Janë kur të vije. Jan mbushur zemrat tona me mallëngjim. Kur do të vijë? A thua ha do të ne e pa Allah u gjelë le ola jetë që ta presi, me pëse kanë betur ditë diri në këtë muaj, në që thatë, si kur që popli, jemi duke bartur shpirt, nuk e dim qëfar do të bëhet me neve, ndaj e kemi dert, a do të arim këtë Ramazana për jo. Pre ku ta marim të këtë motiv, une për di që do të ma gjiru, për di si e kam, e kam pak me e kam pak me frikë, nuk e kam bashkë me këtë malëngjim që po fletë hoqa për te. Pikrish për këtë dua të flasë që të zëvënsojmë frikën, hezitimin, paragjikimet, gjithë ato që janë në kontekstin negativ, të zëvënsojmë me ndvine pozitive, të zëvënsojmë me malëngjim, të presu më si mik, që me dë vërtit në ka marë malë për te, që me dë vërtit po e presim që sa kose më të nuk në ka vizituar, Si të bëjmë këtë? Tash e para, Përgjigja në këtë është Të këfjalli Allahu të azogjel Shikohet në ruar shikoni Allahu të azogjel Lëvala që ka në surën bëkara Në kur thëmë thotë Allahu të azogjel A kam nevoj të ju flasë për rëndësinë Allahut? A kam nevoj të ju flasë e, Për dëshurin që duhet të kemi ndë Allahut? Kjo është Kjo është e me kryer për neve me ndaj Mjaftan për një musliman të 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 Sa është kjo fuqishme? Sa është kjo me ndikim në zemën e besimtari që ka besuar në Allah në Zogjel? Andaj, Allahu thot, Allahu i madrëshim thot, o ju që keni besuar, o ju, ju të tjerët, të tjerët nuk është për juve të tjerët, ju, ju që keni besuar Allahu të Zogjel, juve që u kam deruar me këtë besim, Juve që u kanë vequar për t'ju shpërblyer, juve, juve po i thrasë. Jo që keni thënë se Allahu është një. Jo që keni thënë se Allahu nuk ka shok. Jo, ju. pikrisht juve po ju thrasë. Jo që keni dëshmuar se e dëni Allahun shumë. ju që keni dëshmuar se Allahu është ai që po ju furnizon. Jo që keni dëshmuar se çdo gjë keni pe Allahut azza wa xal. Ju që keni dëshmuar se Allahu çdo gjë ka në dorë në ti, tërë pushtet është në dorë në ti, jo pikrisht jo, jo të tjerat. Ju që keni dëshmuar se Allahu nuk ka djal, as nuk ka grua, as nuk ka shok, po pikrisht jo, jo të tjerat. Ju që keni dëshmuar se Allahu xhallal është i mëshirshëm. Ju që keni dëshmuar se Allahu është bujar, ju që keni dëshmuar se Allahu xhallal ualë është përkrası juaj, po jo, pikrisht jo. Jo e keni besuar. Po, o Zot, po ne jemi ata. Të gatë shëmimi tashmë, o Zot, të ndëgjojmë pas kësa i thirje je, ja, jemi reshtuar, o Zot. Jemi reshtuar. I kemi zgjatur veshët, po presim, po ndëgjojmë o Allah me malëngjim, që farë dhëtë në thua ti. Kuti ba alejku musia. U është bërë obligim agjerimi që në ruar. Allahu po thot u është të bërë obligim agjerimi. Nuk po thot Allahu u a kam bërë obligim agjerimi. Shikoni, Allahu nuk po thot u a kam bërë obligim agjerimi. Un, Allahu. Por Allahu po thot kutiba u është të bërë ju vë obligim agjerimi. Psa thua këndryshim në ndërtim të fjalis? Në ndërtim të kësaj fjali e Në ndërtim të kësaj fjali pse? Nëse u ojë që këni besuar në Allahon që e të sejka me heret, u është dë bërë obligim. A kam nevoj të them se unë a kam bërë, po kush u bënë obligim dhe Allah që të tërë pas Allahot? Allah është që u bënë obligim. Nuk është nevoja të përmendet nga se është e dishme. Ai që na bënë dhe të obliguar, ai që na ngërkën më obligime, është vetëm Allahu. Andaj, nuk është nevoja të thuet tash, unë, s'ka nevoj, është e tepërt. Nga se kemi dëshmuar kur kemi thënë la ilaha illa Allah, se vetëm Allah është ai që na obligon të dëgjoj, se vetëm Allah është ai që mund të shpall diç të ndaluar. Shikoj në çfarë konteksti në qëfar ndërtimi të bukur të kësaj fjallia, është futur agjerimi. Andaj, te që ke dëshmuhar se vetëm Allahu ty të bëmbarqë, Qëfar dhe të bërë kësaj radhe? Do të agjeraj, dhe do të kënaqem duke agjeruar, nga se Allahum ka obliguar. E mirë, Allahu obligon njëriun me dheqë që nuk ka mundësi të baj, jo vëllaj. Para me nda po të gjenë një urdhër nga i gjithë më shershme, nga ai që danë, nga ai që nuk ta don të danë të keqen, po të vjenë një urdhër nga ai që vallahi nuk t'ka ka kriju, nuk t'ka ka sjellë në këtë botë me të mundu. Jo vallahi. Ne mundojmë vetën tonë kur të nga udhëzimi i ta Azza wa Jall. me sa me, me sa kënaqësi, me sa dashuri e presim këtë urdhër, gazet na vjen nga më i dashuri. Të pyes. Të pyes. A ka ndërkush që është më imëshirë shumë për mua, për ty, për atë? Më imëshirë shumë, sa që në ka kryuar? A ka ndërkush? Jo, vëllahi, nuk ka. Nuk ka, nga se prindrit të cilet në mëshirojnë, nësi prendrë që i mëshirojnë fëmijët tanë, nga njëhere në dhimë se në djelë t'i nëzirim në rrugë për të t'na bletish, jo se është vapë. Ne që i mëshirojmë dinin këtë masë për ndritë tanë, fëmijët tanë, meqët tanë, që mëshirojmë me vetë, pre ka kemi këtë mëshirë? Këtë mëshirë e kemi nga Allahu Azujar. Wallahi, ati që Allahu si ka apë mëshirë, asë fëmijën e vetë nuk din me e dashtë, nuk din, a i ndoshta danë, po nuk din, nuk din të mëshironë, këse s'ka mëshirë. Një njeri ertë të këtë Muhammedi sallallahu aleyhu sallam, dhe gjat duke lozur luante i dërguar i sallam po ishte burr por luante me fëmijë nuk është turp të luan njëri me bitë e tij me nipat e tij nuk është turp kjo dhe gjat pejgamberin isa sallam të shtirë në tokë duke luatur në bitë, një pa të ti, Hasani dhe Husenit, Kur hyrë njëri u të mërua, thë dhe ti kështu pëllun, burë i shtetit pëllun kështu. Allah tha i kam dhjetë thmi, kur nuk i kanë puthur, as kur në prer nuk i kanë vendosur. Qëfar tha Muhammed e sëmë, a, pirolla, qof, qëfar burri, kështu tha pegameri s.a.s. Jo, vallahi, tha qëfar të bëj unë me ty, kur Allahu e kanë zirë më shiren nga zemë rajote. Së të e pa Allahu më shirë, qëfar të bëj unë? Përëndaj, kjo është i gjithë më shirëshme. Andaj, kur Allahu të thërat me të ngarku me dheqë, dhije se e nga është e për me mëshirë, nuk mundët, është e pa mundur, që Allah të nga obligon me dheqë, dhe e obligim të jetë i zhveshën nga mëshira, nga dashuria, nga përkrahja, nga shpërblimi, nga afrimi, nuk është e mundshme. Andaj, vloj ndërruar, muot sa sartën er të gjoni, që Allahu po ju thratë, o ju që kini besuar, prete, me më dhëngjim atë që vije pas kësaj. Prete gjëks hapur, prete pre me knaci, prete me më dhëngjim, nga se është duke të thirur ai që të donë për të obliguar me ditë që është për të mirën të ndë dhe me atë që të obligon nuk dëshiran asësi të dëmëtan, nuk dëshiran asësi të rëndan, taha, Ma enzel në alejke l'Quran e li të shka. Allahu thot, nuk ta kemi zbrit, o Muhammed, o ju njerës, kuptane, nuk e kemi zbritur Kur'anin që të arendojmë juve, jo. Kur'an në kemi zbrit, po të alecëm juve, ju jo pa Kur'an, rën e keni, na po të shërëm, të shkarkojmë ka kjo barë, që lehtë tjetani. Andaj e gjërimi është për të alecuarë, në fund të jetëve të agjerimit, shikon të fillim, sa lehcime ka. Po edhe në fund, këtë Allahu në e vërtetan duke thënë, ju rridu Allahu bikumul jusëra, wa la ju rridu bikumul usër. Allahu dëshërën të a lehcan juve, o rab, asë për i besan ja, pa ai për thot, për a i përthot për du ma e lecu juve. Për këtë va kam gërku agjerimin. Që shu Allah me na lecu, po na përvërim që i rane kem, duke agjëru në krasim me atë që do të vije, nga vapa të më dha më tutje, nga vështërësit e se ardhëmës, dhe të ashini se kjo ka qenë shumë e letë, andaj kush dënë të shpëtën nga vapa të më dha të gjëhnemit, nga vapa të më dha ditës e gjykimit, nga problemet e shumë të të denimeve, dhe të duke të kjo shumë e letë, shumë e letë. Andaj, a nuk e presu me malëngjim këtë Ramazan, që tashmë u bindëm se qenë ka i përcilur me mshirë, qenë ka i përcilur me falje, qenë ka i përcilur me përkrahje, me dashuri, u është bërë obligim. A kam nevoj të ju thëmë, ku shë ka bërë obligim? Ska nevoj, e divën prej kujtë është. Njeri u miku të ti, e ka në mikë të shpirët, kur të shkun letën e ja a ka nevoj të në nëshkruet poshtë? Nuk ka nevoj nga se nga afërsia e madhe edhe shkrimi një njëtë. E nësi i blinë në Allahu e më shirovë dhe qofti kënaqën me të, vdeq në luftën e uhudit në betej, ishte i sakatosur tërsisht, nuk njëhen ftyrë nga goditit e shumëta të shpatave. Kush e njuhu? Motra e ti. Po, i afer ti vetë, me qka e njuhu? E njuhu me shenët e gjisteve, nëse ka pa po shpesh e njët e se dora ti kështë dukej. Në i dashur e njët e E nje, këtu e ka një pikë xez, këtu e ka diçka, këtu ka e nje se ka të afërt, ka pas mundësi të jetë afër. Dhe ja një shkrim. Edhe besimtari nga dashuria që e ka për Allahu xhallahu ala, e nje Kutiba alejkum ukri, s'ka nevoj, o Allah, nuk ka nevoj, ja rap, në thua, se ti në ke obliguar, në pëjdim këtë, nga se nuk në thratë me këtë emër asë kush posteje, a thret baba në herë, o ti që ke besu në mu, jo, se s'ke besu në babën ti, o ti që ke besu në mu, nona me tonë, sa të i vetëmi që thret, o ti që ke besuar, është Allahu, në s'ka në i përsi të thëtë, unë po të bëj obligim, e di shme është, ku ti bë aliku musijam, o është bërë obligim a gjerimi, dhe feja në thëtë, se Allahu po në thretë, feja thëtë, se Allahu po na obligon. Feja thot se Allahu po kërkon nga ne që të agjerojmë. Thash, dhe të më kjo është e mjaftushme, mos lasin për tjërat. Kema ku ti ale ledhine min kablikum, Sikur, u bë obligim për ata që ishin para jush. Krejt, po thu e se Allah u përnat, krejt e rabët gjatë historisë që unë i kom dashtë, krejt njerëzit gjatë historisë, se gjatë, shumë, shumë, shumë shekullore. Të gjithë ta që i kom dashtë, si shen e dashuris ti me ndaj tyre ka qenë si ka më bligu ma gjerim. Subhanë Allahi, Allahu në danë, andaj në kanë dëru ma gjerim. Allahu në danë, andaj në kanë me prit muaj në Ramazan. Allahu në mshiranë, andaj po na mundson të agjerojm. Kështu kuptoje. Lërohesh. Lërohesh. Në këtë kontekst që fula deri më tani. Fut Ramazan. Nga ky kë kënd shikon te. Nuk ka më lehtë. Nuk ka më bukur, nuk ka më mirë. Edhe buzët kur shkrymohen, kënaqesh se për Allahun e ke. Në njërin nga luftët e hershme në koni Muhammedi sallallahu alaihi sallam, që ka një vlazni të dashrit që ka bojnë, të dashrit kër e dënë diken që ka banë për te, vëllaj nuk lodhë së shërbjur atje, nuk lodhë është asë së lodhëri për te, së angazhuar e së sakrifikuar, nuk lodhë është, nga se të mbanë aktivë dashuria. Një njëri në koni pegamberi sotëm luftë, e ndëgjua duke u lutë kështu shikani, para luftës kështu lutëj tha o Zotimat më mundesa që sot të takohem me më të rëzikshmin më të vështirin më të rimin e atyre që kanë alme në luftu ta luftajet, më luftane të më godit e ta godase o Zot më mundesa që të sot sot më mundesa Allah që të vdes për hir të ndim. Ma dje jo vdeket të thjesht, por të tash kjo dikush thot po pse është lut kështu. Në fund e kupton përgjigjen. Po pa pa të fundin duket e pa arsyeshme. Sikur të thash, pa atë të fundin dhe duket e pa arsyeshme edhe edhe më agjëru. Po kur të kuptosh fundin, a thush tash po e kuptoj. Të gjitha po arsyetoj kanë në hijen atë qëllimi. Tha më mundso të shkyjem tërësisht edhe më godit në barke, në dure, të, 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 gjymtosëm tërësisht. E kur dalë para te jo, zotë qashtot, me barkë të shkyre, dur të këpute, luft, për para. E të më pëtë është ti mu, o zotë. Shiko që lutja, lutë, aja la për lutët. E të më pëtë është, o zotë. O rubi jam, pëse e bërë kështu? Allah e din, Allah e din mirë po. Të më këtu ka Këtu ka urësi. O Rubim, pse e bërë kështu? Thot, kjo që bënd e dua, e on të them, fike i Arab, që qështu o Zot, dhe pëse të këmë darë shumë, jo më për ty, Subhanallah. Allah. Para më nda, kur buzët e shkrymohen, e barku të zbrazët, e ndin lodhje, e thua o Zot, Allah e veç për ty, se për askën nuk i shkrymoj buzët. Për dashuria për ty, gjitha këmi bënd të leta. Sa është kion e rëndë kjo në peshorën e ditës e gjykimit, veç për ty Allah. Nga se veç ti ke pas drejt më thërës, të më thërasësh, o ju jo që keni besuar, vetëm ti, nga vetëm ty kam besuar. Që që të e thëtë feja për agjerimin. Thëtë dhe halau ma shumë, dhe të flasëm, inshallah, me lijen Allahu të zogjen. Mirë pa Allahu thot, o ju jo që keni besuar, o është bër obligim agjerimi sikur u është bërë obligim atyre para jush. Vallai këtë ata që Allah i ka dashur, i ka obliguar me xherim. Ata Allahu që i doni ka ngarku me adhurim. Ata që Allah i ka dasht, i ka fut në emrin oju që keni besuar. Andaj, kur të thëri, kur të ndëgjash, këtë thirje, oju që keni besuar, andihesh iftuar, andijesh i thirur, në qofë se ndijesh për gjegjë, nga se të kanë deruar. Nuk ka në ujë speciale. Miku për të rrët, i dashur i për të rrët, me emrin në më të bukur, që të kanë deruar, mu e ty, andaj, ndihu i ftuar, në sofrën e të gjithë më shërshmet, ku në thratë për të agjeruar. Dhe kjo nuk i duhet ati fara, a gjenim njën nuk i duhet Allah të fare, nuk i ashtë në pushtetin, por edhe në qofë se njerë nuk a gjerojnë, nuk i amungë në, në pushtetin, mirë pa e tëra ashtë, le të tëtëkun, të kuhën. E tëra ashtë që ju të bëni të devëtshëm, të kuha, që ju të mbrohen një rap të mi, thusë, subhanallah, pa thusë Allah për në të rap të mi, zjarëmi i gjenimit e shumë i rapt, dënimi ja hedhë shumë shumë i dhëmshëm. Allah duhet mbrojtje. Me çka keni më mbrojt? Kur të vërshon zjarri ndërtimin tuaj, çfarë do të vendosni? Me çka do të mbroheni? Me çka do të ruheni? Andaj un po avdo një mbrojtje. Un po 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 avdo dhurat e vendos një agjërimin. Në agjërim mbroheni. Nga se keni agjëruar në vapë, do të bëhet mbrojtje nga vapë e madhe. Shpërblimi është kështu, nga lloji i veprës. Në vapë që sakrifiku, vopa do të bëhet mburoj që të mbron nga vopa. Subhanallahu, sa është interesant. Kë. Andaj Theja, islami në thotë se, e kjeni duket obligim të them, nështë ta përsëri do ta devalvoja që thash deri më tani. Vullai më duket pak me thon obligim. Nga se kjo obligim bëhet interesant i rëndësishëm në hijen e asaj që tham deri më tani. Andaj është një obligim po me dashuri. Është interesant se i vetmi që kurt na obligon, e kurt na ngarkon, e kurt kërkon për neve. Na hala dojmë është Allahu azhajal. besimtari e prish gjumin herët më njës dhe është i knaqër që i është mundësuar më ungrin nga se e ka për Allah. Rën i uritur orë të tëra dhe është i knaqër pëse rëbë jam të janë shkrumua është buzët, pëse rëbë jam i Për ty Për ty, Allah i veç për ty, se para s'ken nuk e kësha bërë. Sa është kjo madhe? Allah në qofë se vetëm në një hinë e kësa jetojmë. Nuk do nga sfidon asë një muaj më. Nuk do nga sfidon më as një lejvapa, as temperatura, gjitha këto dhe tjenë. Nga se ata që ishim paranesh në e dëshmuan se këto sfide janë të pa qëndrushme për balë kësaj bindjeje. Kjo bindje ka godjet fuqeshme, rënan të gjitha sfidat nga se motivi është i furtë. Po, është sfida e fortë, po. Po ja vlen me godit Allah. Ja vlen nga se paguhet. Paguhet shumë shtrajt. Andaj, feja në mësën se Allahu në kaftuar. Jo asë kështë të tërë. Wallahi, nuk ka gjiruna për pare. Asë kërë në nevoj më arsët u bële. Kësh a gjiruna për pare? Nuk ka gjiruna për syje për faqës. Ska e sapë. Ska e sapë nuk ka gjëruja për asgjë. Vetëm për hirë të Zotit. Andaj për fund pa e thëmë, shikoj në ruar, po thuaj se Allah përna thëtë, ojë që këni besuar. Për hirë të ati që këni besuar. Për hirë të ma dhe të a gjërani. Për hirë të ma dhe të këtë më boroj se do t'ju duhet, vëllahi do t'ju duhet. Shumë do t'ju duhet. Sa nga ata që janë futur në barkun e tokës, po të mund të këtheshin sonte do të vinin në këtë karik Allahi do të nëmba një ligjerat të paharushme për neve që të marim sa ma te për mburoja nga se po nevojiteshin për atje po duheshin Allahi Andaj, Allahu po në të regon është durat të apërnëm këtë durat nga miku dhe i dashur i jonë, nga e që në mshiran dhe nga kamësuar edhe neve si të duhemi dhe të më shiruhemi. Kam betur dhe shumë që të flasim që ka thot feja për Ramazanin. Apo, si kur thash, e kam huazuar veç për për me rast në këti muaj titullin pëse të agjeraj. Sonë fola mërëna kësaj kuat të shkurtër, vetëm në njën e këti ajeti. Fjale sa Allahut ojë që këni besuar o është bërë obligim agjerimi ashtu si kur i është bërë obligim atyre para jush, që tini të mbëroj të rëvetëm, të keni mbëroj, tini të devatëshëm, tini të takua, për këtë arsye, u a kam bërë obligim a gjerimin. E mbetin edhe disat të tjera, që duhet të inkuadrojmë në tekstin e kësaj përgjigje që po flasin për te, që ka thët islami për Ramazanin. Mirë po, koha e lejuar për këtë pjesë, do të të ka skaduar, e unë këto dua të jap fund për të hapur mundsinë pastaj pas një pauze të shkurtër për të inkuadruar edhe ju shikues ndëruar në këtë emision deri në fund të tij elos Allahun e mënduar që të na mëson atë që është e mirë dhe na të na mundson të punojmë me atë që është më e mirë dhe elos Allahun e mënduar të nga robrit e Allahut të na ati, të përullur ati, falenderuas për begatit, të të nëruan Allah nga dënimi, të të nash përblen me gjennet këtu po shkëputemi përkohësisht, shikoj ndruar, për të vazhduar më tutje pas një pauze të shkurtër, andaj Allahu ju ruaj. Allahu ju shpëlbel. Na ndiqni. Selam aleikum ورحمه الله. <të, të martën nga ora 20 Pist TV se dhe misionin kontaktues duke kërkuar përgjigje me hoxalar të ndryshëm. Shikuesit mund të jenë pjesmarës në emisionin ton duke nashkruar pyytjet dhe problematikat e tyre në adresën ton elektronike pyytje e qësë i viskësë pikon. Mos lejoni që t'ju ngulfasin brengat, sepse ne ofrojmë zgjidhjet të drejt që burojnë nga Kurani dhe Suneti pe Gamberit Alehi Selam. Mështë Në ndishtë një qdo të martë, nga ora 20, në PIS TV. Kiameti është afer. Një emision që shpjegon holësisht shenjat e kiametit vjen të shtunën nga ora 21, me hoq Ismail Bardoshi. Ka njerët të cilët dyshojnë bëj faktin e rinjalljes dhe shtrojnë pyetje bëj argumentet e rinjalljes. Kur shen argumentet e rinjalljes? shenjat që kanë ndodhur, shenjat ekzistuese, shenjat që pritet të ndodhin. Metoda më e saktë e trajtimit të shenjave të kiametit dhe konkretizimit të tyre në botën aktuale, si dhe sqarimi metodës së gabuar dhe keqkuptimeve. Kiameti është katastrofa e madhe, është bëma e madhe. Të shtunën nga ora 21, shenjat e kiametit me Hoxh Ismail Bardoshi në PIS TV. Qelsat e mirësis, një emision që vjen qdo të hën nga ora në të mbëdjet. Në këtë seri emisionës, Hoxhë Nes Goga do të trajtoj qelsin e lumëturis, durimit, dituris, sinceritetit e shumë të tjera, në përmjet të cilave një riu do të ndërton të një jetë të vërtetë. Pozita e sinceritetit dhe besnë kris Most Haroni Në ndyçni që të të hën Ora në të mbëdjet Me hojgj Enes goga Në emisionin Qelsat e mirësis Në PIS TV Rruga drejt Allahut Një emision që nëzjerë në pa elementet e rrugës së vërtetë drejt realizimit të urdhrave të Zotit. Një rrugë në për të cilën kaluan karavane të shumë të njerëzve punëtorë, puna e të cilve ishte besimi pastër dhe vepra e mirë. Për të arritur sukses në këtë rrug, nevojiten pajisje të duhura, të cilat të do t'i kuptoni gjatë emisionit Rruga Drejt Allahut, me Jahja Binaj dhe Hojj Enis Rama. Në ndyçni, që do të shtun ora njëzetë, në PIS TV. Të mërkurën broma në PIS TV mund të ndiqni. Ora 9.10, emisioni në kërkim të adhurimit, me hojgjen e njës Rama. Allahu Azogel nuk ka nevoj për neve, a ju nuk ka nevoj për falërimin tonë. Ora 20, emisioni kam një problem me hojgjen Muhammed Dermaku. Allahu dhët likullin gjanna minkum shiraten o min haja. <tot> Ora 21, Kur'an me titrim në gjuhën Shqipe. <tot> në ndiqni të mërkurën. Assalamu alaikum wa rahmatullah, shikues nëruar, në ruar, u këthujem për sëri në pjesën e dy të emisionit ton. Tashme, si kur që e keni të njohër, kjo pjesë është rezervuar për thirit e juaja. Dhe besoj që gjatë tër emisionit këni pasu rasin, po edhe ma heret, që të njëni me numrin e telefonit për mes të sëri mund të inkuadroni drejt për dhejt në emision, apo edhe të dërgani SMS. Andaj, jemi në pridit të thirjeve, si zakonisht, por dhe risa të fillojnë thirjet, ne mund që të vazhdojmë edhe me disa pika që kemi mbetur në pjesën e partë të emisionit. Së të qoftë kemi, kemi një thirje, kush në lemërot, urnë në ne? Salamu alaikum. Aleikum u salamu rahtullah. Po që ndëruar, me përmet për gëmë të juaj, kom fillu me farë namaz. Nuk përkom përrejt, se kuj me mësu ma mirë, kisha pa zëshia për hirë të Allahut. Me i bo vëtëm për një abdytit një në tjanë, që si farët, farëti, që nëjtët, dhe sh shka thuhët në që nëjtët, që latësure, ma gjanësisht, jam filostarë, kom dëshirë me gjithë zemë, a dhurë e Allahun, kom dëshirë me një të fejrëve. E qartë, e qartë. Qisha, zërë e, një një vale, që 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 isha, të ju shpërblet. Fëndëllë. Pa dëshim kjo është një përgëzim në salon gjelë në që rastet e tila të shtonë edhe më tepër, do të që duke ndje kër emisionet di kusht të fillon të falet të kthehet tek Allahu xhallahu ala wala kjo është dhurata më e madhe për neve kjo është shpëlimi më i madh që njeriu mund ta ndin të, të pretendoni në kësaj bote që njerëzit përmes fjalëve përmes udhëzimeve të udhëzojnë ka Allahu xhallahu ala ndërsa ne kemi një mision duke kërkuar përgjigjen, por gjithashtu edhe me lehen e Allahu xhelalu ala do t'u japim informacione të mjaftueshme ku mund të drejtoheni përmes do të thotë çfarë faqeve, por edhe serime të prak të, të drejtë praktike për mënyrën e faljes së namazit, se pa dyshim ka shumë fillestar, njerëz të interesuar në veçanti para Ramazanit, shumë njerëz kanë interesin për të filluar për të falur, andaj mendoj se një kërkesë e tillë si ku që si erdhi nga motra e nderuar, por edhe të shumta që na vijnë vazhdimisht na obligojnë që të përgjigjemi praktikisht këtyre kërkesave, andaj me lenin Allahu xhelahu ala se shpejti do të do të keni para jush diçka që ju orienton si të faleni. Kemi edhe në thirrje tjetër, të të urgjoni kush na lajmërohet. Urna. Jemi duke ndëgjuar, vetëm urna. Alo. Fal, jemi duke ndëgjuar. E selam, alejkum. salam. selam. Alejkum, selam. Allah ju shpërblef, fëtës. Amin edhe juve. On që katër vjetë të akum njësë me lezu kuronën arabisht. Hamdëllina. Jemë su oftë unë të po po du mi ditë, me edhim që të në jenë farës, po po du për mënsh me ditë pak diçka në kanton tonë surja është e vleshme, jasini këtu, a mëj me ditë rafës i që kam muj për mensh në mësue, së kritë, muj në mërive zdi dikona, dhe në që ka është në falë, a ka mundë si në në tregua. Po, e qartë, e qartë, e qartë. Hajde Allah ju shë përblisë. Amin edhe juve. Do dhe të të pytja ishte ndelidur me e, e Koranit dhe e, ka dëshirë me ditë se që ka është obligative të mësot për nga Korani. E, dhe si disa shambu që urën mulk e kështë marad? fillimisht obligative nga Kurani, barç, farz e kemi të mësojmë atë pjesë që pa të nuk mund të krym obligimet që në ato obligime duhet të lexojmë Kur'an. Ky është rregulli. Andaj obligimi i vetëm që në të duhet të lexojmë Kur'an është namazi. Në Na agjërim nuk kemi Kur'an që duhet të lexojmë. Në zakat nuk kemi Kur'an, në hax nuk kemi Kur'an. Andaj obligimi i vetëm në të cilin duhet të lexojmë Kur'an është namazi. Brenda namazit kemi obligim që ta dim surën Fatiha. Andaj obligative, barç me mësu është surën Fatiha. Dhe eventualisht si bazë dëshirës në një surët e shkurëtër si kurse inna a atajna këllkauthër apo kul hua lëve hatë për, të falu. Kjo është barqë. Krejtë që ka mësojmë për të i kësaj ka të bëjmë atë që është vullnetare në kuptimin e në mësimit përmendsh në gjuhën arabe të kuptohemi drejt. Se preket surës mulk edhe sureve tjera ka arë në hadithet të pegamberi sa sëllem se disa sure janë të vlefshme për të lezuar në rastet të saktuara, por lezimi i tyre nuk kushtëzo të jetë përmendsh. Andaj vlera e lezimet të atyre sureve arrit edhe duke i lezuar me sy ju duke i thëmë përmendsh. Sikur e surja mulkë, ku i dërguar i sallallahu alajhi wasallam na ka përmendur se kush e lexon surën Mulk para se të bie të flaj natën, mbrohet nga dënimi në varr. Apo sikur se ka një hadith se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka preferuar që para se të bim të flaj të lexojmë surën Sajdë. Ose sikur se ka një hadith ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka preferuar që ditën e xumë të lexojmë surën Kaf dhe ka thënë kush e lexon surën Kaf ditën e xumë i bëhet dritë deri në gjumën e ardhshme E kështu me radhë kanë ardhë disa sura që kanë vlerat të posaqme në ledzime t'yna. Por, nuk mund të theme se janë obligative të mësojnë përmendësh. Në që ofë se si mësojnë atër pa dushim se kishë problem, edhe për mundin, edhe për ledzimin, edhe për angazhimin, edhe për kuon që e kalen duke mësu kuram përmendësh, për të gjitha këtu, ki shpërblim të madhë të kallahu azogjen. Mirë po të themi, se përshka këtë vlerës që e ka kësure, ose ajo sura. Tash të bëjmë obligim dikën nuk mundemi. Të gjitha këtu janë mirë, janë sevap, por nuk janë obligative. Kemi një thirrje të radhës, urdhani kush na lajmërohet me këqardje në dështëj thirja, si do qoftë presim thirja tjetër, andaj dua të thamë që këtu këto surat të Kur'anit që ka ardhë vlerë e caktuar për ta nuk është obligativ që të mësot. Kemi një thirja, Urnani kush në lejmërot? Kote pistivis. Urnani? Kote pas dëshi që ko gjithëre kote funit kemi qitë kuranin gjuhën arabe. E dhe aqë shumë mësova sova prej sana me ledhu. Po kote fun dhe qka nuk kje në gjuhën arabe, veqë më shqep. A kise pas më si në gjuhën arabe me qitë? Më falë edhe njëre, qka me di gjuhën arabe? Në gjuhën arabe, si do mësë surën El Bekare, që që më gjuhën arabe, Kur anin. E, më në, në gjuhën arabe, Kur'anin. E mësura shumë me le gjuhën gjuhën arabe. Po kote e fundë nuk peqet në gjuhën arabe, vetëm gjuhën Shqipe. Po, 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 po e qartë. Zotë në... i është për blitë, për mundin që për Amin, edhe ju Allah e shpër Alhamdulillah, Hamdullat, kjo është një ndikim pozitiv. Do të i gjithashtu të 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 e se për këtë asaj të shkrimit arab, inshallah, besoj që këtë kërkesë janë duke e dëgjuar ata që mirën me këtë punë nga stafi teknik e do ta kem para sy inshallah bi idnilla që ta keni më lehtë për të lexuar. Kemi edhe një thirrje, urdhnoni kush na lajmërohet? Kush na lajmërohet? Alo. Po po ju ndëgjojmë? E këmë një zhukë në Shqipë, po zhukë një ditë a bohet khatme, a dërët me... Qa dërët me kënu përta? A me a bo aminin e shqatë. Po, po e qartë, e qartë, e qartë. Do të të kuranin Koranin në Shqipe, dhe a konsiderot kjo hatme, dhe a duhet në fund të këti lezimi, do të të bëhet në një lutje doa të saktuar e kështë më ratë. Filimesh duhet të kemi të qartë, se Korani dhe vlerat e leximit të tij që kanë ardhur kanë të bëjnë me originalin e zbritur në gjuhën arabe. Nga sa Allahu xhalla wa ala e ka zbritur në atë gjuhë. Ekzistimi i Kuranit në gjuhën shqipe për kthimi është një begati, një met i madh për neve, që përmes ti mund ta kuptojmë fjalën e Zotit tonë. Andaj Kurani shqip na duhet për ta kuptuar atë që nuk mund të kuptojmë në gjuhën arabe, por ju edhe për të lezuar atë që është në gjuhën arabe. Duhet këtë të dalojmë. Andaj, Korani Shqip në duhet për të kuptuar atë që është në gjuhën arabe. Në e zavënësën atë. Në arabisht nuk kuptojmë, andaj e zavënësën këtë mësë kuptim duke lezuar gjuhën Shqipë edhe kështu e kuptojmë. Mirë po, me Korani Shqip nuk mund të zavënësën edhe lezimin, si kur që e zavënësën kuptimin. Për këtë arsye, Lëzimi i Kur'anit në gjuhën shqipe ka sevap caktuar po, por nuk mund të themi se ka bër bërë hakmën kuptimin e përfundimit të lëzimit të Kur'anit sikurse bëhet në gjuhën arab. Andaj nuk ka diçka caktuar do, por kërkon të kallao shpërblim dhe udhëzim me kët Kur'an dhe kjo është mjaftueshme. Kemë një thirrje urgjëne. Selam aleikum. Aleikum selam rahmetullah. Po tani pyetje hoj, personi që është me këta mendore që nuk dhe pa, me ful. Do të thonë që ka linjë të tillë kur të vdes, a ka përgjithësi në tjetër? Më falë të the nuk qa, flet, po? do të të nuk flet, apo është i smut mentalisht? Po, ka të me i ta, me ndore nuk mundet me full, s'ka aftësi me Po, po, po e qartë. Am qart. shumë pak kuptan dhe qa. E qartë. Kërës e pytejme, e qartë. Pa e mbjetë. Njerëzit të cilët do të thotë për shkak të metave të caktuara që i kanë, qoftë fizike, në kuptimin po them të trupit, do të, të mentale dhe këto meta, u pa mundësojnë të kuptojnë kërkesat. A ti i thua, për shambull, Allah o të ka obliguar agjërimin, e nuk kuptan, qëka është obligim? Nuk din, nga se do të të ka të meta. Këta njerëz, do të për ta do të këtë ditë në gjykimit një provim, si kurse ka ardhë në hadith të pegamberi sër Allahu al-Sërbë. Njerëz që kam vdekur të smur, pësë që i s'ka kuptu farë, nuk kuptan. Këta njerëz, Muhammed sëmë në kamësuar se ditën e gjykimit do të dërguat një pejgamber. Në rëthana, do më honë, të izoluar nga e që zhvilluat të jashtyune. Ata nuk e kuptojnë që ka bëhet jashtyre. Gjehna me kështu më jo. Do të bëhet një botë e atyre, u dërguat një pejgamber. Dhe aji pejgamber, ata në atë situatë janë në gjendje normale. Kjo është ditën e gjykimit. Dhe, u dërgohet ky pejgamber dhe kërkon nga ata që ta zbatojnë një urdhër, Provimi për ta është një urdhër. Jo sikurse tek ne më shumë urdhna. Ata kanë një urdhër. Në qoftë të se e zbatojnë atë urdhër, kjo është një shenjë e drejtë për drejt se ata po të ishin në gjendje normale do të zbatojnë edhe urdhat e tjera. Por në qoftë se në atë moment ata nuk e zbatojnë urdhën e pejgamberit, kjo është një shenjë se ata edhe po të ishin këtë botë në gjendje normale nuk do të zbatonin urdhat. Andaj në bazë të zbatimi të urnit dhe mos zbatimit e marrin mendimin e merituar në ahiret. Ndërsa në këtë gjendje Allahu nuk i merr në përgjithësi pse ata nuk kanë agjëruar, pse nuk kanë falur, qase pa dyshim ata nuk e kanë kuptuar kërkesën nga ana e Allahut azh. Kemë një telefonat tjetër të radhës. Urnani, kushna na lajmërohet? Selam aleikum. Aleikum salam, ورحمة الله. Alo, si? Selam aleikum. Ëm, desha të bëni tweet-e lidhur me Ramazan, mos i emisione. Po. Unë po e punoj kamarier, po me ato e moj familjen, po në Ramazan nuk punoj, mëse që kam haram i shërbi po. e zonë njërëve që më, më ditë, ekon, ashtun, dursa, së agjerojnë. Në vësh dhe të me ditë, e kam është të ndurë së të tam haram, në do familjen ke që mësë me punu. Po e qartë. Se këtë profesion e kam. Qart, e qartë, lem, e qartë e qartë. Selam aleikum, Allah shpërdeq. Aleikum, selam, artullah, aty Allah shpërdeq. Do të të pyqa ka të bën me uh, punën, punën si kamarier, dhe në Ramazan nuk punën. Por pa dushim shkak se nuk punën, ta me këtë muaj të ardhurat i ka me të reduktuara, me, do të të i ka të ardhurat me të zbehura dhe pa dushim kjo pas taj reflektojnë edhe në familje. Dhe të, të a kam gjuna që ata i lu me hjek pa për shkak se unë nuk punaj. Fëllemesh të thamë që vendimin që ke marë, për mësë punë në Ramazan e vendimi që luar. Kjo është e para. E dyta, është mirë që njeriu para se të vijë muaji Ramazan të përgatitet nga pak, do të duke ë duke menaxhuar me të hyrat më yure në mënyrë pak më racionale, pak më ekonomike. Do të thonë se çdo muaj kemi harxuar për shkak nga 200 euro, po tham këso kushtimisht, tashmë një dy muaj para Ramazanit harxojmë nga 150 euro që të nëmbetë 100 euro të ruajtura, dhe eventualisht 150 euro të ruajtura, nëse kemi mundësi, Mundemi që të marë me ndokun 50 euro, 100 euro bërqë, me kalu Ramazanin, që pasaj të ngushtojme pak edhe një 1.200 mështë Ramazanin, dhe të agjerojmë, mështë punojmë, dhe të kemi të hyra dhe të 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 sa një rrugë që marim mështë Ramazanit. Ne duhet të më që njeri ju duhet të punen mirë pak më të menqërë, punojnë në mënyrë pak më racionale për të siguruar për të siguruar të hyra të mjaftueshëm për familjen e tij. Kjo e dyta, do të e para, qëllimi është me vend, vendimi është me vend, e dyta nuk duhet që kur vjen Ramazani njëri më ushkput e pastaj mos e pas ska më honger, jo kështu, përgatitet dhe e treta mbështet në Allah xhelalu ala. Dhe Allah xhelalu ala i bën i bën rrugdale. Për këtë do të flasim më shumë në emisionin e ardhshëm pak më tepër, Andaj për ka për për këtë pyetje po mjaftohem me me kaq nga të kemi një telefonat, urdhnoni kush na lajmërohet. Alo, selam aleikum. Aleikum selam ورحمة الله. Unë jam një vla musliman, dhe është të në vla në tjetër. Unë e kam tri bëjqare në Prishtinë. Po? Këtë dhe tri atë në Ramazani në dyllë. Po, po i mbyllën kohën e xhamat Po, po. Edhe Allah i shumë dhe recet shumë ti në Po. Kom dikun për 4 edhe dhe në tazë e përshim. Profet, të mas në ofet i radit. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, alhamdulillah. Allah i ka rrisë të ndonë, në edhinë, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, kush? Alhamdulillah. dhe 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 Po. Po, më na shpjegu rreth namazit të sabahit. e ka folë dërgu me Allah? Në çfarë gjatësie ka kanë në rrugë? Po. Ka kanë në çështë? Po. E pse ti nuk e praktikon? nuk po mundon me vite kjo. E qartë, e qartë. Do të flasim inshallah për këtë. A mund të shpjegon edhe aty në çipëndëjojnë atë tjerë? Inshallah ti bësh se vetë Në këtë moment që më praktikoj, çështë ka praktikuar i dërguar me Allahu. Po inshallah, po inshallah, do të mundohem. Unë e di që, po oh, më ndërtuam në shtëpi pas këtë po oh, investim në vaj më shumë se më. Po. E qartë Allah, e qartë, Allah u shumë bërë. Allah u shumë bërë, alaikum, salam, të Allah. Shurret. Allah. Allah. Shurret. Salah, Dhe të të inkuadrimi këti Allah ishte edhe një farloj uh, përgëzimi, por edhe kështë e pyte, përgëzimi kështë të bënte se, do të të thanë qëfë se kjo vëllau është kamarier dhe lem punën, unë i kam 3 dyqane dhe i mbajtë të mbyllura. Edhe në Ramazan, por edhe gjatë gjumas dhe i njëri ishte dëshmitar për breqetin e madhë që Allah Gjellera i adërgan në qëfë se një njëri i përmbat urnëve të Allah të zogjel. Andaj vëllau, kush bën të rekti me Allah në kumpë? Kush e len një sen, një vepër, një qëka të qëfë për hirtë Allah, Allah nuk i atë bërë por ja kompenzon me shumë shumë të mira, ama duhet pak sabër. Duhet pak durim, duhet pak të dëshmojmë se jemi duke sakrifikuar për, te. Se për juhin, shpëblime, shpëblime të. Nëse kalojmë për hyjin, tani do të presim shpëlimë, shpëlimë të shumta në këtë botë dhe në botën tjetër. Andaj riu që do bëhet sebab, sa të ka mundsi ta pakon sherrin në Ramazan. Allah kjo është hajri i madh për, te, për, ti, për, ti, për të, për familjen e tij, për popullin e tij, për vendin e tij. Dhe dëshmitarët të kësaj natyre kemi të shumë vëllezër të, të ndryshëm, Musliman që punojnë kanë dyqane dhe dinë se si t'ia ja bëjnë mua në Ramazan. Po flas për ato që janë gjëra ushqimore, se për ato që kanë të bëjnë sikur se kafene ose kështu me radhën, nuk po flas për dyqane të teshave, qase me bletësha në ditë Ramazan nuk e prish gjinimin. Por me siguri kemi të bëjmë ato që kanë aktivitet i cili bie ndash drejt për drejt me obligimin e ajrimit. Pastaj tha me fol për namazën e sabat. Namazi i sabahut është për namazet me vlerë të madhe. Nëse kemi një telefonat pastaj te bërdu me kët. Urdhani kush në lajmërat? Selam aleikum. Aleikum selam ورحمة الله. Ja, është një bon di pikë u tin dëshuar e kam një djalë 30 vjeçar. Po. Është në 20 vite me diabet. Merr një injeksione 3 herë ditë. Fal namaz të dy vite rregullisht. Ramazan, si për guhën shumë për një majtë Ramazan, a i me gjithë shpirë të adhërën Allahun, po kom për ditë mërë në të nëse nuk e mërë, kërë e përdojë shumë gjatë, gjenë me një herë më shakë. Shë oh. të përru, a është e lejun, a është i lejun për Ramazanit apo jo? E qartë, e qartë, në shala do të mëni për një gjithë. A në gjithë i është për bleftë. Edhe juve, edhe juve. Andaj, Pyta ishte për të smurin nga diabeti, alirot nga gjerimi, por dhe të lasim mas që të pasë të japim përgjë për namazin e sabat. Dhe të ankohet për një gjendje ju të mirë të muslimanve në namazin e sabat. Dhe të atë, ka të bëj me zgjatjen e këti namazi. Falen këndën surët e shkurtra, falen shpejt, nuk rinë në rëku si duhet e kështë më radhë. Andaj kërkan që të dinë si është falë Muhammedi sallallahu sallam. Se përket gjatësisë të rukus dhe sejgjës, nuk ka dalu namazi i sabahu të pegamberi sallallahu sallam nga namazit e tjera dreka dhe i kindia. Mirë po, sa ka qëndru në ruku i dirguar i sallallahu aleyhu sallam, dhe sa ka qëndru në sejgjë i dirguar i sallallahu aleyhu sallam, plët nga djetarët thonë se mesatarja e asaj që i dirguar sallallahu aleyhu sallam e bënd të në namaz سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم تطت تري هراء دير دي يو سبحان ربي العظيم سب... فرقو سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم Këse që kuptimi ka? Ti i duke i thënë Allahu dhe qka, Subhana rabbi e ladhim, a din që farë për i thua? Apo e ndina që po e thua? Ka kushtëzu Muhammedi sallallahu al-sallam, që njeriu, riu, ku kur të bënë ruku, ka thënë ati që ka gabu namast, thëmë më rëka, hatta të të rakian, Pastaj, bën ruku, derisa të qetësuash në ruku. Ndaj, Bën ruku një herë, qetësohet pak. Subhana adhim azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Pushon pak semi Allahu li Hamida. Kjo është limiti i fundit, në të cilin nuk bën më ra. Ase kështu falë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dërsa i përket lezimit të Kuranit, është në telefonat duke në apritë, mirë. Alo. Kornone? Mirë Roma. Po, mirë Roma. Një të uqetë. Po, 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 dëgjojmë fal. A u shpëgjina me me du Kur'anin edhe më mbajt Hajmalin shpejt. Me lezu Kur'anin edhe më mbajt Hajmalin shpejt apo? Po. Kere. E qartë, e qartë. E qartë. Andaj ishim duke fol për namazin e sabahut. Aisha radhiyallahu ta'ala anha thot: Në fillim namazet ishin nga dy rekate sabahu 2, dreka 2, ikindia 2, akshami 3 dhe yatsia 2. Kështu ishin namazet në fillim. Në fillim ishin namazet kështu. Pastaj thot pega, thot Aisha radhiyallahu anha, mbeten nga 2 për musafirin, ndërsa për ven, për udhtarin, musafir arabesh është udhtari, ndërsa u bën nga 4 për vendasin. Përveç namazit të sabahut, nuk janë shtuar çatet por i është shtuar ledzimi i Koranit. Andaj dy recitatet e sabahut minimumi i zgjatës duhet të jetë sa katër të drekës, katër të jacis, katër të ikindis. Nga se dy recitate që i mungojnë namazit të sabahut duhet të kompenzohen me lezim të zgjatur në reqatën e parë edhe në reqatën e dytë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam lexonte në namaz surën Sajdë, që i ka dy faqe, afër dy faqe e gjys. Lexonte surën El insan, isla gjithashtu i ka dy faqe. Një faqe e gjysë e ma tepër. Surën mulk, që i ka dy faqe e gjysë. Në një reqat, le të zonë të kaqë Muhammedi sallallahu aleyhi wa E mos lasëm do të tëtë për namaz të tjera. Kanë do të që i dirguar i të në një reqat të këndonën më gjatë. Po nuk duhet një riu që duke e zgjatë namazin ti i dëmëtan gjematin. se ka atje pleqe, ka të vitë që nuk mund të drojnë. Por nuk duhet edhe që të angu në atë mas, që mës të qëtësot njëri namaz. A ne duhet të gjithë një mesatare. Në veqë janë ti, në namazin e sabahut, ku i dreguar i sëllë i kushtan të rëndësit të posaqme, lezimi të Kur'anit dhe zgjatës së këtë lezimi në namaz. Dërsoj për këtë rukus dhe sejgjës, nuk duhet të veqëm me këtë namazin e sabahut, por duhet këtë jetë të tradit e vazhdueshme për të gjitha namazet. Qa të bënë ruku, të qetsuat, të thot nga dalë herë, subhanë në të qetësohet, pastaj të ngritet. Andaj që kë kë kërkon një lloj pushimi, një qetësimi, e kjo nuk arrihet në ngutin që mund ta vrim, mund ta vrim duke u fal pas pas rasteve të caktuara. Allahu na uzoft. Kemë një telefonat as duke pritur që sa ku, inshallah na bën halal, urdhnoni. Po i duke duhet të ndëgjuar. Selam aleikum. Aleikum salam, ورحمه الله. Ë, ti ja nuk ka bën ashta me me Ramazanin to, po dashna një pyetje. Ë, për këto start kuarta që në banka faktikisht oh. për start kuartë oh. të TB, dashna më dit, a kim që nuk se për dëresat apo thonë që nuk ka kamate, kështu, nëse blejmë ato, faktikisht ata thonë që uh, me datë sa tunë vën kupton parat nuk ka kamate, nëse nuk i kçat janë fati ata faktojnë. Po e që, do të të me ble për mes pizir, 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 start kardeles, po. Alaikum. Aleikum, salam, tullam, Andekir, të Allah qa, e qartë. Andaj kjo që ka ka të bën me namazin e sabahut, nësa pyti e radhët që erdhë ishtë nga një nën, që e ka një djallë të rëdhjo qarë që vua nga diabeti. E lësë Allah në gjellë leo të ashferan atë edhe të gjithë smuarit i tanë. Diabetë është një smun ju e letë, dhe kërkon një të të posaqëm, dhe qan. nuk mund të të retim dëshirojmë, si dëshirojmë, Po e ka një rregull, një sistem të caktuar. Edhe pse nga prua e kaluarës, nga njerëz të, të smuar nga diabeti, është dëshmuar në disa raste po them, se agjërimi u ka bërë më shumë dobi se sa mos agjërimi. Ka raste. Andaj nuk mund të themi se gjithmonë, gjithë rastet diabeti është i dëmshëm agjërimi për të. Do të qoftë sa xhiron e dëmton. Nuk mund të themi kështu nga se un di personisht raste që më kanë treguar njerëzit të, njerëzi të smuar nga diabeti se në xhirim janë shumë marat, shumë akomat, edhe e kanë gjetë një lloj orari të përshtatshëm për terapi dhe ky është shumë efikas për ta, nuk po i dëmton xhirimin. Kështu kimi gjetë. Të tjerë po, po i dëmton shumë, nga se patjetër duhet të marrin, do të thotë, e caktuar. Andaj themi se në qoftë u ashtën smundjen, ose sikur që bie në shok, kjo është e madhe kjo kjo dikim shumë i madh. Themi se nuk bën magjëru. Njeriu që duke agjëruar e dëmton deri në këtë mas, që të bie në shok, e dëmton deri në këtë mas, do të thotë agjërim e, e të tij, themi se atë agjërimi nuk bëhet me adhurim dhe sevap, por bëhet gjuna. Gjuna nuk duhet deri në këtë mas me dëmtu vetë atij. Po njëri sakrifikon për Allahun azhjal, thash nuk i dhim të asgjë, por deri në limitin deri në kufinin që Allahu ka kërkuar. Jo me të kalu limit, në emër të Allahut. Jo, duhet të përmbahemi limitet që Allahu na ka, na ka limituar me to dhe në çës na dëmton dinin këtë mos, lirohet nga xhirimi dhe nuk bën më agjëru. Kemë një pyetje telefonat të radhës, urnoni. Alo? Po, po i ndëgjojmë. Selam aleikum. Aleikum selam, rrëtullah. Një pytje po du me të avan. Po. Uh, që do, do me thonë di jakë që nuk të nërojnë vlasnia a e kam gjenat që s'pi formatin heç. Po, po. A thonë një pytje, mama? Po, po e qartë. Një përgjigje për... Po e shala, po e shala. Natën e mirë. Natën e mirë. E... Mbetëm të kë... Po, ledzim, diabeti është e qartë, do të të tash në qëfë se dëmëtan dherë në atëma, si kur që u përmenë, atëre lirohet nga lirohet nga agjërimi. Mirë po është mirë që para Ramazanit më bëu një konsult me mjekun, që nëse ka mundsi, ka mundsi të bëhet një bashkim me terapis në kohrat pas iftarit të kjo do të ishte më mirë. Po nuk ka mundsi dhe dëmtohet shëndeti nga agjërimi, themi se në këtë rast lirohet nga agjërimi nuk ka pik gjinoj. Madje nëse dëmtohet deri në atmosferë që përmendi ajo që na pyeti atëre e bën edhe obligativ prishën e agjerimet. Tha, a bashkohet do të thotë që dikush me lezu Kur'an më të hajmali jo vallai nuk bashkohet edhe Kur'ani edhe hajmalia nuk bojnë bashk ja ka se Kur'ani e lufton hajmalin Kur'ani e ndalen hajmalin Kur'ani na thot ma atakumur rasul fa khudhuhu wama nahakum anhu fantehu Allahu në Kur'an thot atë që u jap i dërguari merrani ndërsa nga ajo që u ndalon largohuni ande Kur'ani na mëson që nga ajo që na ndalon Muhamedi s.a.s. të largohemi. E nga çfarë na largon Muhamedi s.a.s. alajhi Thot i dërguari sallallahu alajhi wasallam, Muhamedi alajhi wasallam thot: "Men allaka tamimatan fala atamma Allahu lah." Kush e lidh një temime, Hajmali, mos ia plotsoft Allahu dëshirën për çka e ka lidh kur? Kështu punë e madhe. Më bër dua kundër të njëri Muhamedi s.a.s. alajhi wasallam. A shahar kënjëri mo, Andaj Hajmalia nuk është në feston, Nuk është pjesë e jona. Dhe duhet që Hajmalia që kemi ti djegim. Ti djegim nga shtëpia. Dhe në vend të Hajmalieve të lexojmë Kur'an, ta marrim librin Buroja e Muslimanit, libri i vogël, shumë i bukur, në me më majt. Buroja e Muslimanit. Aty ke lutje, e lutje, për lojle raste rasti njëtën të që ke nevoj, apo dhe për gzim, apo dhe në për hildnim, a për smundje, a kur blen diqka, a kur shet diqka, a kur shkan dikun, a kur dhjen dikusha, a kur është mëngjes, a kur është akshama, për çka dush i kia të lutit. Andaj zëvensoni hejmalijat, gjuni hejmalijat, zëvensoni me mburojnë e muslimant dhe lutën i Allahonë me atë që ka lutë pegamberi sallallahu aleyhi o Kemi një thirje? Po, po ju ndëgjojmë. Salam aleikum. Aleikum salam, artu la. Salam. Kam një pytje. Falem Aleu Ale po. ju e të sminjët në po djallë, në thirë shtënë në një përgjëzellë se në thirë me djallë, djallë në thirë me vajzë. Po, po e qartë, e qartë. Po. shkërën dhe e shkërën dhe shkërën dhe shkërën dhe shkërën dhe shkërën dhe shkërën dhe shkërën për gdhelis dëshuris, do të që vazhë mi thonë nga njëre, djali jam, ose djali mënë qika jam, e qartë, do t'ja apën për gjinë, shala. Andaj se përket, Kurani dhe Hemalijeve besoj që është e qartë, nuk bashkohen, duhet më nda. Dhe kur ndohen, duhet me e këduar për Hemalijeve, e me majtë Koranën. Jo di kush me thonë, mas së përbashkohet Koran dhe Hemalija, unë e pra Quranin për lë Hemalijen për marrë, jo kështu. Por braktese Hemalijen, për gjithmonje, dajo në darjet përjetëshme nga Hemalija dhe lidhu lidhjet përjetshme me Kur'anin. Kjo është ajo që është e kërkuar. Për Star Card kemi dhënë disa përgjigje edhe në kuadër të emisioneve që i kemi duke kërkuar përgjigjen, është dhënë përgjigje e, e është mirë që si të hyni në faqen csivis.com, aty te emisionet do të thotë duke kërkuar përgjigjen pyetjeve të shumta që kanë ardhur edhe të sektori pyetjeve atje mund ta gjeni të detajzuar shërimin e kësaj çështje por dua të ata që thonë që nuk ka kamat përmes bankës nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë, ngasë banka nuk mund të mbietoj dhe nuk mund të veproj pa kamat. Pastaj si e bëjnë atë punë të kamatos? Kush e merr përsipër, kush e paguon, si ndodh kjo? Kjo pasohet diçka tjetër. Mirë po, domosdoshmë do, duhet të ketë diçka që është ndaluar. Andaj në qoftë se do të thotë njeriu nuk ka gjirologari në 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 bank nuk e përdor kartelën e tij nga se në përdor në kartelë me minus, atje do të kur bëhet pagesa i marrin diçka për shërbim. E marrje e ndonjë shumë të caktuar, edhe pse është e vogël, për shërbim të borxhit në Islam quhet kamat. Kemi edhe një telefonat, urdani kush në lajmërohet? urdani O, salam aleikum, oj. Aleikum, salam, rahmatullahi, Allah. Jam me në dëgjus i edhe jam shumë i knasë që jam shikëtor edhe të këlan poplën e Kosovës. Nuk kam na i ty që më të abu veç në dëgjaj një ku ka një gjatë, edhe kur të të shumë të ishtë të një vetër shumë rahat në shpirt, Allahit shum, të knasht, edhe të rinjë bien, edhe jam shumë, shumë i knasën me kretë dërësit e tua, edhe, edhe punën tonë që lëgëm për këtë popëm, këtë situatë shumë të shtirë. Allah e për bleftë. Së të marku, Allah shumë, selam aleikum. Allah ish në Allah e për bleftë, Allah ish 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 Dhe nësë Allah në madnuar që të në ruan nga gjdo e keqet dhe të në bënd që bashkaresht të arrim në gjenetin e Allah të azogjel. Kemi këtu për mes e mesit një pytje, para se të kalim të këtë telefonatat, uh, thëtë uh, Selam aleikum hoj, a kemi të drejtë me kërku Jo, thot hoxha bën mi andreç gur të vdegve me fotografin. Mi andreç do të thot të vdekurve gur me fotografi. Varri i muslimanit duhet të dohen nga varr nga varr të tjerëve. Në fakt keqësisht sot në qofë se shkojmë të gëbarez dhe muslimane, fatë këtë sirtë, vëllaj, thamë, fatë këtë sirtë, nuk mund t'i i dalojmë nga gëbarez dhe aty që nuk e muslimane. Mos me kun emri ose mungesa e ndë një simboli atje që se ka atë simbol që kanë tjertë, ti nuk din a me i dhonë selam, mos me i dhonë selam, me bo doa për ta, mos me bo doa, nuk din ku je. Nuk janë vërë muslimane e kështu të allatë. Musliman nuk duhet të shpenzojnë për gurë, Respektaj të vdekurin sa është gjallë, shpenza për te, kur vdes, mos vendoh gurë mi te, mos jarana edhe ma shumë vorën me gurë. Për ato pare që jepni për mermere, për gurë, jepni fukare për shpirë të vdekurin, vallahi, kam ju falenderu, kam ju falenderu, sa, so, sa, so, sa, so, to ka qilë qërë. Sa pare kështë atë gurë mi e vendosë? A din që ka vore që njëmë nërëjnë në din në 2.000 euro, 3.000 euro, vartë nërëjqë, në në Sa so, fukarane kisha atu me dy mjerë. Po veç dibri mi a mundësu mi a kalu dy familjeve, drut mi a nuk e dini sa so se vapet i kishku ati dek në tje. Dhe nuk janë vërës e muslimanve me mermere, me, me, me përmendore, me këto. Së janë këtët muslimanve. Musliman nuk bojnë kështu. Po, një shenë të këmbët, një shenë të koka, që djetë së është varë. Disa dietare kanë liuar të ketë mbishkrim, që dietë vori kujtës, të edhe kja. Tjepër, ka edhe kjo. Ma ti për s'ka nevoj, s'ka nevoj, nevoj ma ti për. është për njerin, ju mërë mire. Dhe në ka për mi, mjaftan. aftan. E lene më të vendu të në fotografia të e, disa i kam pa të këvëllet, ka shu dhe që ka u konë, që ka ka punu, kure ka kërë shkollën, pa që ka i duhet e në barë atë e ola? Që ka i duhet e? Që Do njerëz që kanë bën kom, me bomë në vorrë, subhanallahu, varrezët vetvetiu janë të frikshme, por edhe ditën kur hend dikon me vorrës, friksohesh nga pamë që ishte të gurrëve të mdhënë. Të sot çfarë është bër? Vallahi kjo është luksit e pruan, kjo është haram. Kjo është haram, Allah e ka ndalu. Andaj ato para që i shpenzojm për varreza, për gurr, jepje fukarave, nimoj tjetër, nimoj fçiu tani, nimoj tafërmit tani. Të, një maj të Ndështë të kje të afërn vallaj që ka nevoj për të pare, ka bërqë, së një lanë bërqët, thë që, për shpirt, babës, nonës, vlau, të grusë, të qoftë, që të pare që i komunit përvarë, që këti pjado, pison të vendasë, mas me vendos gure, mermere, përmendore të vorët, së janë ato tonat, nuk janë. Andaj, një të koka, një të këmbët, mu di që është var, mas me e shkelë, qa A shumë nuk nga duhet. Dikur është thëtë, pasë është kërë respekt. Valaj që kërë respekti. Nuk kërë respekt, mësë me kujtu kur një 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 eurë sa dakë për të me dhonë. Që kërë nuk kërë respekt. Nuk kërë respekt me harun dua. Qëfar respekt është e ke harun doa ti? E kema kur dua për të zbonë? Kur nuk e lutë, Allahun e madhë mja falë gjinat. E ka i marën vorë. Respekt me lutje. Respekt me sadaka, me punë mira, Jo me gurë, e me mermera, me, me përmendore, me këtë nuk ka respekti. Dhe ma shpenzojmë dhe një këtë mazë vallaj se kjo është masraf, kjo e lëks, kjo e teprim, që feja na ka ndalu këtë punë. Thëtë uh, pytja radhës, thëtë vlaznia nuk po e respektojmë bijat. Vallaj nuk është veç vlaznia bijat, po asë bija vlaznit, e asë ata këtë, fatë këtë si s'ka upë respekti, rralë njën që dikush e respektojnë dikanë thu se ky respekti është një produkt që na ngriz për to. Kur kush po gjinet, lë pa atje, lë pa atje, kur kush po gjim. Me shumë me gjete kë shumë bleba e gishtrajt. Allahu na ruaj. Ka u për respekti për fara syje, nga se lakmia ja kanë zonë vënën. Lakmia për dynjë, lakmia për më shtu, për më ndërtu, për më rrit. Pastaj lakmia na e ka sjell zilin. Kur s'po munem me bosh sa aj, tani pja kemi nati, e zili. Tani ku mo respektu? Ku mo respektu? Dhe i bje ka shku në fistuja atje. Në është atje nuk respektuat sa duhet. Në është atje nuk e gjonë vetën sa duhet. Mos mu respektuat e las njevet, po kur që respektuat atë e mo? Andaj, andaj, vallahi, që, që se nuk e gjem ratin ton, në qovë se nuk e gjem prehjen ton, sigurin ton, në familje ton, e ku këna me e gjithë? Andaj, vallahi, është turp, turp që dhe të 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 ndëgjojmë se bija nuk respektohet nga vllaznia. Nuk e bëjmë pesë parë, se kçyrin kur ka ardh. Madje as intereson për ta kanë një problema. Kënjër ka një kohë probleme atë burri vet, burri e, e maltrajton. I ka zon vllaznive, s'kam çka më të bëj motra, kena probleme tona. Subhanallahu. Motra më qen më e parancëshme se parja e xhepit. Ku është rahmeti? Çka është kjo pashpirtësi deri në këtë mos Allahu na ruaj. Po vallai nëse nuk mëshirohemi, Allahu nuk na mëshiron. Allahu i mshiran ata që i mshirohen. Qësë nuk mshirohen, hu për rahmeti, hu për rahmeti mes neve, vëllaj edhe Allahu nuk që rahmet. E Allahu mos më ma nëqurë rahmet, vaj halli për neve, vaj halli për neve, Allahu rahmet mos më ma nëqurë. Në njëmë në duhet rahmeti, Allahu të zëgjel. E fitojmë këtë rahmet, duke mshur me zvetë, me shku me e marë, me nërua, se ju jo në herë, në fis huj ka shku atje, nështë asë ka punë që shduhet, mi a blenë në në diqka që ka ka nevoja, me vetë që shpa shkona, ka nevoj diqka me bisedu atje, a i ki punë të mira, mu interesu. Nëse mund të këtë probleme, mund ketë të këtë të nuk mund të vetë me i zjedhë, nuk ka mund të vetë me i zjedhë, duhet që familje sa i mu marë me ma këtë problem. A i me respektu, mi a këshurë thmitë ka herë, se ju, jo? Andaj them që kjo është haram, kjo është ndalume, mos me respektu motër, mos me respektu vllahon, atë atë, ka se bërë se kimi duhemi të respektohemi. Dhe do të thotë ë pyetja e e fundit ishte do të thotë ë shoh si se duket nuk e kam shkuar mirë, se si duket nuk e kam shkuar mirë dhe nuk po më me do të më definu s'ka ishte pyetja, po qoftë edhe koha e rrezuar për këtë emision do të ka ka skaduar. Andaj dal nga dal po shkojmë ka fundin pasi që edhe mundsinë e telefonatave e kemi mbyll për shkak të kohës së shkurtër dhe gjithashtu edhe nga SMS-at dham përgjigje për aq sa patë mundsi. Këtë qoftë, ne do të kemi takim tjetër edhe javën e të me të e të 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 që të takon të mira, të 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 e në siguri, e në dashuri, e në mëshirë të ndërësia të ndërimet vete. Nuk më beti të edhe po që t'ju falëndroj për këtë për cilë dhe vëmendje edhe për këtë inkuadrim të vazhdushum që me te po e pasroni këtë emision. Dhe sa so nga unë keni përshëndetin më të ngratë islamet që me te dhe filluam, Allah i madhiruajt, دين تاكيم من عرشم ذي من عرشم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته <applause>